الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم صل وسلم على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Falendrojmë Allahun në radhë të parë, Zotit ja shprejmë gjitha falendërimet, prej Allahut kërkojmë falet, tek Allahun mbështetemi. Elusim Allahun të na i pranoj gjitha punë të mira, mes tjerash edhe punë të kësaj gjumaje, ose angazhimin për me falë gjumon, edhe këtë kohën që pendojmë mundu me fut për Zotit edhe pejgamberin a.s. Elusim Allahun që gjithve t'ja pranoj gjdo angazhim edhe gjdo punë që këni lanë anash për mjë përgjigjë Allahut të pejgamberit, elusim Zotin që Tjetë Zotë i knashur me gjithë neve në këtë prak të gjumos. E lusë Allahun që këto mësime, këto derse, këto fjalime që pojmojmë, isha dhe në bojnë dobi, edhe për këtë botë edhe për botën tjetër. Se dyti, salavatet e selamet e bekimet e Zotit e ndërimet më të mira që ushim bjezit i Muhammedin e Islam, bi familje ti, bi gjithë shokët të ti dhe gjithë muslimant që ndjekon dhe pasojnë fejnë e ti deri në ditën e fundit. Gjithë lutemi për neve këtu në këtë vend Zoti na falë neve dhe prindërit tuaj. Të dashur vëllezër, i kemi kohë të gjumos që kemi fol për menaxhimin e kohës, edhe jena mundu thjesht mos me fol veç për rëndësinë e kohës, vlerën e kohës, por me fol edhe për menaxhimin e kohës. Edhe e kem konsideruar si një lloj vërejtje që ai predikimi fetar i prej kohësh flet veç për vlerën e kohës, e nuk flet për menaxhimin e kohës. E nuk ka dyshim që Kurani Fisnik edhe thënjet e pejgamberit alayhis salam flasin edhe për njën edhe për tjetrën. Kurani na mëson për vlerën e kohës, ju dini sa jetë Zoti betohet në kohën, po njëkohësisht Kurani jep edhe sinjale për menaxhimin e kohës, çashtu që pejgamberi alayhis salam flet për rëndësinë e kohës, po njëkohësisht Ai me praktikën e tij na mëson çysh menaxhohet koha. Domethën, është një farë terminologjie që sidomos tash a ditë vjen për perëndimit, por megjithatë si koncept është koncept fetar, është koncept islam. Ani pse na kena ton vretje kena ka pak meta sidomos te aspekti menaxhimit të kohës. I na mbet me ndoni muhabet bashk sot rreth asoj që quhet koha kaluar, koha e tashme dhe koha e ardhme. Për faktin që njeriu jeton mes tri kohëve, që tash kur po jetojmë na, secili prej neve, ose individualisht, ose kolektivisht, e kemi të kalume. Edhe secili prej neve, këtu dhe gjithiu, ose individualisht, ose kolektivisht, e kemi të ardhme, e ardhme që na pret. Menaxhimi kohës që kemë fol, është kjo tema sot është pjesa ti menaxhimi, sepse deri të vdesim. Kemi jetu mes kalures, mes tarmes edhe mes të tashmes. Edhe kjo fe, Kurani Fisnik, edhe thënjet e Hazreti i Muhammedit, na kanë mësu qysh du të me jetu muslimani. Sepse qysh du të ashohim, edhe në atë spjegimin që do të mundohëna me paracit para juve, po le nuk o rëndësish me spjegimi, ju vet i shihni njerëz në këtë botë që shpunojnë me të kalumen. Në do të ceku, po ajo ndarja jam është ma shumë filozofike, a ju i preknin teren, ju i shihni çdo ditë njerëzit që shpunojnë me të kalumen e tyne, qoftë individuale, qoftë shoqënore, kolektive, edhe që shpunojnë me të armen. Unë do të mundohëna me ndarë me folë dhe kësaj teme, me qëllimin që me të vërtet jemi halamat vëdëshëm, halamat të kfjell, halamat të meqëm, edhe të dina qysh du të me trajtu të kalumen, qoftë individuale, qoftë populore, kolektive, edhe qysh du të me diskutu të armen, so qysh diskutuat të armja, cila qasja e realin ndaj të armes dhe që du të me bonte të tashmen. Këto do t'jen, këto do t'jetaj muhabeti që do të zhvillojmë bashkë, po filloj mas pari të dashur vëllezër në historinë e njerëzimit, prej se ka pos njerëz këtë botë, njerëzit ndohën tri grupe, karshi edhe tri kohëve. Ata që janë adhurus të kalumes, ata që janë adhurus të ardhmes, edhe ata që janë adhurus të tashmes, ati që intereson veç e tashmes, si intereson që ka ndohë, as nuk intereson që ka po vjenë, intereson veç momentin cilin jetë.
pe tham fillim. Principi islam, nuk i pranon këto versione. Me jetu veç me të kalumen, nuk është princip fetar. Me jetu veç me të ardhmen, nuk është princip fetar. Islami na ka mësu me marë diçka për të kalumës, me planifiku për të ardhmen, edhe me jetu me tashmen, që do të shumë më vonë. Po pe tham fillim, e vazhdim, po i folim problematika. Këta, kjo lloj njerëzve që folin veç për të kalumen, dojna me diskutu si në antë parë. I kemi 4 lloj njerëzish kur flasim për tartë, për të kaluarën, fali. Lloji i parë i njerëzve është janë një grup i njerëzve kur nuk i intereson e ardhmja, as fol për tashmen, krejt muhabetit i ka, jam kon kështu, baba jam u kon kështu, kanë e kon pasun e babë, baba jam i ka fol 5 vaktit, kjo asnjë se fol. Baba jam kanë gjinu 60 gradë, temperatura në shkret, shkriture të reqës, mlaf, muhabet për të kalumen. Ky, dvetën asë i gjohë se ka, ky thjesht mburët që ka mbo babalartë e ti, që ka mbo gjyshtë e ti, ose individualisht, ose dhe si kolektiv, adin ko shenë konë shqiptartë, i lërtë, na e këna pasë këtë balkoni ko juni, gjyshtë e butë se këna pasë tunën, po so ka dvetë që ka pasë, po njëzdo ka dvetën që ki tashë ku ka dvesin. Të lashën ku e ki për momentin, jo që ke posti, që ke posti për interesën njëzve. Na muslimata, keni po na, shok të Hazreti Muhammedet, ati ku shukon në Omeri, po Omeri u kon për te e burë kushi. Muslimant jën njëzë që kanë shpik shkencen, jën të partë që kanë shpunu në shkencë, jën të partë, muslimant jën në pa shkencë, për ku jetë ti sot me shkencë, ti muslimoni bashku burë. Ideja me vajtu të kalumen, se edhe ose më mburë me të kalumen, pa boti kur gjo është ideje mëktë, është ideje lartë, du të mu liru për isoj. Keni kujdes. Me përmen krenarin e të kalumës, që me motivu për tashmen është në regull, me përmen krenarin e të kalumës për me vazhdu rukëtimin e tyne, me thonën e kompos babën 5 vakli, edhe i ruj 5 vaktet, me vazhdu rukëtimin e babës, familja jonë ka posë hënëdën hoqë, kom qunit djallë mus me këput, kjo tjetër muhabet për këto jena gjithësysh, po kur ndodh shkëputje dhe ndodh hendek me steje dhe të kalumës, edhe ti s'ki kur gjutonën absolutit, veç mburësh me të kalumen, kjo për ideve më të lata që për ndodh venit ton shpesh, edhe për ndodh individve shpesh. Dë njerës të aljodhin kryt me babën e vetë, asen vetë s'ka bo, kur njët vetë sen njës, asë një gjohë s'ka bo, asë zhvillim, asë teknologi, asë pun, asë një gjohë, veç t'kallëzën, na kur, a kini pa për shambull, musën pëlqenjë këto diskutime. Për shkak të Kuranit dhe shkenca, muslimanët dhe shkenca, çfarë dush hoqë pyetësot? Për muslimanët e shkencës ai kthehet kallëzon çka kanë bë. Musliman këtu në Spanjës, o zotni, unë nuk jam kat ves çka kanë bë muslimanët, unë po të sot ku jeni ju dhe shkenca. E kjo është përpjekje me, çuish mam, përpjekje me justifiku, me svul at degadencën, pra me tunin ty u kthyt kalumës, është gabim kjo. E kalumja jonë mund me konë ndritun. Po ku jemi na që se kemë vazhdu atë ndritje. Kjo është ai problemi parë që një arab i shkojmë, një arab poet, po i shkojmë me që maj arabja. Unë e du me lezu arabisht për hirë nështë atë dikush e kësyrë arabisht, le in fekhar të bi ebaji dhe u i hasebin le qatë sadakt, o le ken bëse me o le du. Nëse mburësh me babalare, me gjyshit, e me të kalumën tane, kjo është e vërtet. Beqë dhe një sem po të thamë, mirë ata kanë e pas kanë lanë. Ato ka burat me, burat mirëve, gjyna ka ne pas kalon në rapa. Aja rapi për thetë në poezi, për thetë i paske pas, kur të mburësh me të kalumën është dhe vërtet, se qashtu e ki të kalumën e ndritë, ki babën burët mirë, sahi, edhe bab gjyshin burët mirë, ki një gjenes të forës familjare, krejt dakart, është kjo vërtet, veç gjenin që e ki ti, gjyna ka ne pas kalon në rapa. Ka thonë poeti arabi. Që kështë qasja pa? E njerëzve që këqyrit kalumen, qasje e cila përdoret për krenari, përdoret për mburje, po ajo mburje dhe krenari mbetet e tilë në reflektant të kytë diqka pozitivisht. Ski nevoj ti fort me kalzu që baba e më falë, ti apo falësh? Baba falë për veti, o burë. Baba o konë 60 në haqë, për veti o konë. Ti qka ke bo? Është koha se cili me, ose nëse babalartë i kemë pasë qatë zëtë, pyetja shtrohet ku jemi na me vazhdu rrugën e tyne. E kjo
ai lloji i parit të kalumës. Lloji i dytë të kalumës është njerëz që të kalumën e shejtnojnë. Gjithçka që është në botën e trashëgimisë, edhe kulturore, edhe fetare, gjithçka është e shejt. E kalumja, kalumja, herojt të mushet menja ka njëherë, që kur përfullim për ata të kalumit, mushet menja të majnë konë me laqe, bura e në konë njerëz ata. Valoj, me laqe, se vesh me laqe të bunë qështu. Jo për bura e në konë njerëz ata, i kanë të laqe të veta, i kanë të meta të veta. Tjetër sen që na pe gazojnë, a vesh të mirën e tyne, po ata kanë poska pak edhe të laqe. A kini po ka njerë është, na dhe kur fullim për shok të pejgamberit, alisram, është e vërtet, janë gjënata me mirë, janë gjënata ardhë. A kanë do të gjënohet në mesin e tyne? Po qëshë, dhe ka shumë rase që ata kanë gabu. Unë e kam një telashe edhe në predikimin fetore. A keni pa për shembull njerëz kur folin për atë gjeneratën jo të shokëve të pejgamberit, po atë gjeneratën mas tyne. Ata që nuk e kanë taku pejgamberin, po e kanë taku shokët e pejgamberit. Quhen tabin. Tabin është gjenerata që i kanë pa shokët e pejgamberit, po ju. Kur flitet për çita njerëz, ti nuk din, për shembull, ti nuk din a po folet për melaç apo folet për njerëz. Ti përbolizune, për shembull thot aty, 40 vjet e ka fal sa bëhen me abdest jasis. O njerëz, kjo është jashtë çdo logjike të shnosh, s'u bën njëri këto normal. Nuk është anë po na pëlqen si llaf kështu po. Nuk është nuk e mrok kompetenca njerëzore këto anë. Më fal një javë det, po. Pa 40 vjet. Domethën kur një vet s'ka flajt i bën kjo. Nuk është e arsyeshme kjo. Kjo është që ti po fol për të kaluar sikur me laçi. Jo, nuk do të më shejtnu të kaluar. E kalumja shejtnohet vetëm në situatë. Nëse Kuranin fisnik, edhe krejt thonjët e pejgamberit, i konsiderojmë si shpallje dhe besojmë që janë shpallje, edhe i konsiderojmë si diçka që kanë zbrit në kalumen, për këto mundum me betu që janë të shajta. Mirë po, aplikimi këtyne verseteve në jetën përditshme është relative sepse kanë bu njerëzit. Edhe historia islame, edhe historia komtare, nuk është e shajtë. Nuk është e pagabushme, nuk është e patmeta. Ka shumë momente të mira, po mund me pas dhe momente. Problemi është kur ti sheve të shajtat, ose i sheve të metat. Ka një erë të mushet benja, shqiptarët hanët dënë të ratarë i shënë kanë. Ure nuk me në kështu. Nëse dënë mi pave shtë ratarë, putë, në përmet mushet benja, po jo, bërë, ka pas shumë burra besnik këtë venë. Edhe historia ju, ka burra që jenë fliu për këtë venë. Ta shi, varët që shpëdo me pati. Po mi pave shtë ratarë, mushet benja që për një me kështë, e kalume e nuk këtë rati, po nuk ka, besoni nuk ka këtë rati. Se fakti që i marrë dhe i këtu fletë që dikushu sakrifiku më të vërtet për këtë venë, edhe nuk janë këtë rata, a s'kanë me konë kur të rata, që ashtu që s'kanë me konë dhe me lasë i krejtë, dhe më në ka pasë burat mirë, po e kalumja nëse foljum fetarisht, është të shajtë qka është shpalje, qka është Kurani dhe Sunet, qka është njerëzit kër e kanë apliku Kuranin, kër e kanë zbatu Kuranin, ata kanë zbatu me mundësi ose me kapacitet një njëzur. Ka gjona që jenë lokale, qysh lokale, do më thonë, ata kër e kanë zbatu në venin e vetë, shumë e sakë, po është sakë për venin e vetë, jo për neve. Ka gjona që jenë kohore, ku, për qatë ku, kur kanë dollë fenomenal, tash nuk bëna e, së është ku tjetër. Ka gjona të cilat kanë të bojnë me aspektin, për ata ajo, ideja që, ideja me shnosh këtë drejtim është bashkohorja të rujt originalitetin. Na nuk mundëm, më këthuj me jetu në shekme në shtatë. Po ne amarëm versetet e shekullit shtatë që janë originale, më nohë me adaptu me bashkohorin. Po jo dhe, valla bashkohore, ko ka koroni, ko ka i vjetër le koroni se jena njët bashkohore. Jo, sepse më fani, e vërteta nuk ri për të rihet, e vërteta është e vërtet. E vërtet. Rana, mas 1 milion shekove, rana gjithë ka me me të rana. Besnikria është gjithë vlerë. Gjonat e vërteta nuk ka një roj për reformë, së është e vërteta e. Kurani dhe Sunet janë shpallje, janë original, neve na duhen për me adaptu në kohën e qenit modern ose e jetën bashkohore. Po dhëtë jeta bashkohore dhëtë mu adaptu me originalitetin e të kalumës. Ajo që në të kalumën është originale, dhëtë mu marë mu pru këtu edhe mu bashku me bashkohoren ose me ato rrethonat e kohë që po jetë. Që kjo grupi dytë. Grupi tretë
Grupi 8 janë njerëz cilët i shejtnojnë babalarët dhe gjyshrit, edhe qa ka bu baba është e sakt, qa ka bu bab gjyshrit është e sakt, edhe është pranën diskutim. Në falni, na kena shumë respekt për babalarën, po ju gjithka që ka bu baba është e sakt. Edhe këto e qesim para regullave, para parimeve, edhe ne se folim për fejt. Po hoq na keni nru fejnë, dop, këtu njëherë, o, zëtni, nuk ka këtu, se ka nru kërgush fejnë. Feja duhet argument. Edhe baba e me dhe baba e të dhe unë i këshyrum, a ka pas fakte, a ka argument, a ka bazë, po, ka bazë, ja ka qëllu. Ska bazë, se ka qëllu, s'ki nevoj. Problemin kryesor, më dhe gjemi mirë, krejt profet të Zotit, kër jenar të popli, kanë hasë gjithë një problem. A dini cilë është ai? Pse po ja dhroni këta idhuj, pasha Zoti, baba, babën e këmë gjithë, qëtu se në raj kur. Dhe më honë, baba ka dhru këto, po baba ka pas gabim. Ja, se ka pas. Ska shansë baba me pas gabim. Edhe për shambull, shumë ajete në kuran. Të lashën e parë, kër i ka thonë pejgamberi o njëzë, besën e Zotin, leni idhujt, leni edhe drunat, a përgjigja ka qenë, vajda tile lehomi të tebehu me enzër Allah, kër i thuhet atyne, pasoni ato që ma ka zbrit Zoti, kalu belnet tebi me elfejnë alihi ebe, ena na falë nësë mundë marë më steje, se së në nërojmë metodën e babës. Hazret Ibrahimi kër i ka folë poplët, me hedhi të me thyrë leti entum lehe akifun, qka janë këta idhuj që për adhroni, a din dikush më ma spigu, qka puna që di idhuj? Ka thonë me ta spigu nuk dina, veç dina me thonë kalu e gjedhë në ebe, ena alihi abidin. Babën, babalart i kem gjithë të jadhru dhe na, ma ne i mos nëve. Qështu babën e këm pa. A din më ma spiku që aki, a zdi me ta spiku, e këm pa babën. Kjo nuk ka njëri më bot veprat e tina që s'qiten mizan, më peshore. Jo be, babo e qesum, ku ja ka qëllu, si ja ka qëllu. Edhe, normal me një matës, po flatë, nëse flasim për feje, matëm, qështët feje, edhe i matëm me feja, ka që ke baza, s'ka bazë. E katërta, pikpamja katër e këtyne që diskutojmë të kalumin është, këta janë madhë dhemshme të gati, ja? Këta janë njerës që kanë dështu në tashme, edhe kanë dështu për shkakt kalumes, edhe tash 95% e ka na kanë lanë shkret, e kalumja shkret, s'kena mujtë me mësu, në për drasa, në për kodrume, e ka mjerim të kalumin, të e vajtu, u konë kes, u konë qëtu, u konë ban, krejt këtu për me justifiku dështimin e tashit. Do me thonë, ideja kur qërtuhet e kalumja, ideja kur malkohet e kalumja, ideja kur ka ankes të vazhdukshme për të kalumin, kur njëtë nuk i kujtuhet një sen i mirë të kalumin, veç kes. Kes u konë, kes u metë, kes u bo, kes u konë, Ja kem po shedhin filon. Ideja kur njëri faktisht e vajtën të kalumen, kjo pikpamje qërton kuroni shumë. A dini pse qërton kuroni këto, sepse kjo nuk ecet për para, të e vajtu të kalumen, se ecet për para. Ti kem sun për druma, ti kem sun për druma, do është me mësu, qa me të botash? Ta për druma t'jen konë realitet, a mu të ranuna? Ka njerë që i ka ndrosh kodës për druma. Edhe në banka, edhe në për tepi, edhe në për... Nuk... Qaj e konë mundësia? Zoti ka thonë, e ka përmen Zoti një... Jënë konë dëvarë munafikës atje në Medine, shumë i kam posë dëvarë pridika shqyt me këta. Kur disë që njësë në luftë, adin? Jënë dojnë luftë në dekë, edhe janë njësë që në ta që më pështua. A, bre, disë, mos shkaj ke garantisht pështu. Ne, a po më shërën që shkaj, ja po më shërën që i grahi shpejt, jo. O, njerë, zot, dek, njeri, mos e diskutoni të kalumen, mo, shkryo e punë. U shkun luft, po, mos me shkun luft ish dek tu. Ajo. Allahu ka thonë, leukane e ndene me metu o me kutilu. Si kur tishin tek të na, mos tishin shku, si shin dek, as ishin mytë. Jo, njerë, kjo është ideja që me të vërtet për me justifikua se për me mundu me nruk ka dirë. Me ke po, 60 i ka martes me gru, e që 60 i të martu, e dhe në gruja kur t'ja njistë, pse t'marsh aty, e ajmë si ti atë e zoti qafin, dhe, po janë po 60 i martes, u kryja e pu, po qap e vajton t'kallumen mo, ajo histori e kallumen është, qërt më ishme me adaptu situatin që e ki, po ajo nuk theje në gjonat, ka shumë njerës, si deshtën, me njerë theje të shonë t'kallumen, po kallaja kallumen, dhe ma ideja që, Hazreti Muhammed e ka rumë bëllaksu shumë mirë, ka thonë, Vala ata është hadith i gatë, besimtari fort të më mirë se i dëpti anisë. Thonja, përfundan,
Wala ta'jaz, mos u bëj pamundun, mos u bëj njëri shkret i pamundun, edhe kur ti ndodhi të lashe me thonë, t'ja kësha bo kështu, mos t'ja kësha bo kështu. Jo që si muslimani, t'ja kësha bo kështu. Na duhet me idhon maksimumin, kur ndodhi kader, ndodhi kaderi, nuk duhet me këthy me vajtu t'kallumen, kallumja o kry, këtë rast, jo mu mundu thjesht një kader, një fatkeci, një prapambetuni, një bele nga ndodhë, këtheu t'ash vajtu, t'kallumen nuk zhidhet problemin. Që ta vlasni na i quina njerëz që janë rap të kallumes. Me këta tarme si kena dy kategori, pak ma shkorte kena me këta. Ta të kallumes i kena dy lojesh. Ta që për tarmen, fali, kallumet kënë katër, për tarmen për flosëm, njëst e tarmes janë dy lojesh. Por nërma për folim për lojet gabume. Loj i parë është njerëz që tarmen e shojnë gjithë me pesimizm. Edhe, po mjen keq edhe diçka, qëto është edhe një pjesë e predikimit fesë. Qësa jenë të i kontribu bukur shumë dhe o gjëllarë. Ka marë keqë, ka marë ditë shtira, ka marë dhe gjalli, ka mu bo katastrofë, ka mu bo kejtë qafira, ka mu... Edhe së mu shëtmenja me dalë për gjamije, por rejnë ashtu bura, se po dhe ka mu bo kejtë katastrofë. Ideja kure e armja gjithë shje se keqë, keme dekuni, keme kam kështu, varfë një e madhe, ka mu përhop zinoja, ka mu përhop rakija, ka me pini edhe, au. Edhe ta hup, ti hup shpresat për jetë. Edhe krejt këtu ma vete, tu thonë, pejgamberi ka thonë kështu, me argumente, pejgamberi ka thonë kështu, keni kujdes. Thonje të pejgamberit se ka me ndodhë kështu, ka me ndodhë kështu, nuk do të mi kuptu drejt se ato thonje nuk dëmonë që ka me ndodhë nestra. Unë e po bëj një pytje. Hazreti Muhamedi ditën që u bu pejgamber, para 14 shekujve, ka thonë, unë edhe kiameti jena si qëta dy gishta. Dëgjom një mirë. Ka thonë, unë edhe kiameti jim si qëta dy gishta. Që sa ka thonë këto? Se 14 shekuj. E tash, dikush tëtë po, ojsh bre, ata musliman të parë, që shë kanë kuptu ata? Ata e Bubekri Omeri, ata e Bubekri Omeri me paskonë këtë mentalitetin tonë, që dikë është tonë, dhe kiameti isim që të duke ishte, a të nëllarë, mos më nëni më përgjallë, kry më aveti. Po ve ka kiameti dhe, po ju, ani pse aty në ju ka thonë, unë edhe kiameti jim, ofër si që të duke ishte, ata jenë qu i madhi vogël kanë punu, e në angazhu, pun, aktivitet, luft, betej me për hapë fejnë. E jo për shemull, që të ndonë një bele, një luft, ndonë lindjeve shkurdalin, dhe gjalli po pritët, vësë së dojnë. Ima me dhja, që aty është pishë në tona ne. I dhe të lëllë të burë, që me shpesher të lodhin kryt, edhe jenë të shprej pesimizm edhe dëshprim të musliman. E armja nuk du të mu pa me synin gjithë pesimizmit, është qasje gabume. Po, dikush dhe të përhojsh bre, që hadithë, që hami u bo hadithë, por në hadithët jenë, ka marë kështu, ka marë ditë më të shtira. Edhe nëse krejt hadithët, në tregojnë për ditë fështira, para feja në porosit për optimizm. Anu në qysh me kuptu hadithin. Pejgamberi po thëtë, nëse në dojnë një njëtë për juve, e keni një fidonë të nëru, edhe shini të ndodhë kiameti, a me gjua me nëru? Nëru. Edhe nëse pejgamberi thëtë, kam u shpërnda alkoholi, kam u pi alkoholi, ti natë e dytë më luftu alkoholi. Edhe nëse pejgamberi Islam thëtë, kam u përhapi moraliteti, kurvinia, ti natë e dytë më luftu kunder, ju mu dërzu. Ajt ka informu për një lajmë, po aj lajmë nuk ka thonë tash vjen që kjo lajmë ti dërzo. Bon, jo, aj ka thonë, une po të tërgoj që a me ndodhë, po dy du të luftë maksimale me bo për me shty, ose me eliminu. Ideja që me vërtit, ose edhe ma skandalozë ose kja, kur shenet e kiamit ti ka zërë me vite. Filan vitin ka marrë kë, filan... Te a ke full me Zotin, a kush po të ka zërë e burë? A bo me dit, kush po të ka zërë ty që ka marrë? 2000 që ka zë vjen kë, 2000 që ka zë vjen e tjetëri, me vite. E më falë, me bo me arë që e vitë mësë me ndodhë, që a bënd ti? Ku jetë predikimi jëtë, ku jetë opinioni jëtë. A masnej, ideja është, apo do mi dëshpru njëzë, apo do mi motivu njëzë. Edha, që ashtja që shenet e kiametit, mu pasi dëshprim, mu pasi pesimizm, është që ashtja të tepri e gabu me kalumja, zdo të mu pa me synjën e pesimizmin. Do të me besu që në presin ditë mira. Gabimi dytë i njëzve që këqyrin tarmen, është njëzit që këqyrin tarmen me iluzione, veç unë që taj në kafe të qaja, pak e shkutimin, edhe e përzin qajnë aty,
as pun, as rog, as një gjo, edhe ka më bo mirë kësë smet, hiq pa shybe. A, ka më bo mirë ke me hangër me lukë dukatit. Me lukë dukatit të pi qaj trusit, s'ki me pi, s'ki me hangër njëtën tonë për 700 milion jetë. Kur heq. A dini pse? Sepse e ardhmja është ajo që bënë sëtë. E ardhmja është ajo që të bënë. Vendimet e sodit, janë e ardhmja e nesit. Ato vendime që i merë sëtë, kemi i vijen të ardhmen. Të ardhmen, zdo të me po me onra. A dini njën i shku të hoxha dhe hoxbre, po shotë të në tu tha pa uj, edhe të lyftë të fluturu pa krah. Hoxhin për vetë. Valo, a i tha po shesha onra qutë. Hoxha. A dini të tani, se të mënu me fluturu qëtu pa krah, edhe me në tu pa uj ditën, tani shë edhe natën. Tha i aran, po shesha onra qutë. Nuk do të me po onra qutë. Edhe me onra nuk dëtohet e ardhmja. A ardhmja ndërtohet me planifikim, me punë, me angazhim, edhe me strategji. Lexoni e mirë jetën e Hazreti Muhamedit a.s. Lexoni e mirë Kuranin. Kurani ka thonë, ju ka fulli thorëve të librit. Qëri sa bukur ju ka fulli thorëve të librit? Ka thonë i thorëve, o kalu lenjet khullu lëgjenet e lemen kene huden e u nësara. Krishterët dhe jahuditë e kam pas një farë pretendimi, kështu kam thonë, s'ka me hi kur zhenet vesh krishterët dhe jahuditë. E kam marë Kurani me diskutu. Qëfar, qasje Kurani ka thonë, tilke e mani juhum, kul hatu burhanë këmin kënë të mësadëgjin. Kështu, këto e një iluzionit juvet, nëse thëni s'ka me hi kërgën gjithë, bini fakte. Ose, ta shi kjo është për krishterë jahuditë, pa i në ka thua dhe neve, Allahu ka thonë, lejse be emani jikum, wala amani ahli alkitabi men ya'mal su'an yudzabe. Jan kop ne her çta jahudije krishtere muslimane po shtyre. Zoti ju ka thon me iluzionet as me iluzionet e juve të muslimanëve. As krishtere as jahudive kush punon keq ka mund ndeshku me ato që ka bë. Nuk është me Allah unë kam hyrë në xhenet. Iluzion nuk a ki pun? Unë kam bën Einstein, a je të shkon shkollë? Jo, kjo më në tu pa uj. Në tu pa uj. Kam bën miliarder. Të biçajnë, kjo është, kjo me i ra detit pa uj, me në tunë në zalë. Gjemati ndërëm, të ardhmen duhet me këshyrë për i prizme të planifikimit, strategjis, punës, angazhimit, shkollimit, djërsës, e kështë të më ra. Qështë të këshyrë të ardhmen, krejtë fond, po du veç 4 porosi. Porosia parë është, feja jonë, dikush të për ju fetarët, për në këthën e veç të kalumen për dështëni, nëse na të shkëtojmë është gabim joni. Feja, 95% e frymës fejës është me i lidhë njës me talmë, ju me të kalumë. Si mbas feje, kalumë jam mërë dhe shë për mësime, po ju më këtë mëra. Feja, ja ju në ledhina emë, të kullahe haqë, të kullahe, o lë të ndhur nefësu me qatë dhe me të ledha. O ju që keni besu tut një zotit, keni frikë zotin, të uaj, edhe këshyrni që keni me bo nesër, që keni me paracit nesër, o fjallat për ditën e gjykimit. E dyta, e ardhmja jote është ajo janë vendimet e tua të sodit. Qaq, nëse sot vendos me dështun provim, i dështum jenë tarme, kemi punu me kacim. Nëse sot një djali li thot nuk po mësohet hoqë, anis, mësohet, vesh e ardhmja po dhijet. Dhe me thonë, tarmen duhet me pon me planifikim, me vendimet e sodit. E treta, nuk ban me jetu muslimani pasynime, pa ideale, pa caqe. Na sak du të me ditë në qëtë vetë dhe i ku keme shku. Edhe si popull, po dhe si individ, se cili për i neve du të me ditë para fërqisht, mëra në shti viti, a kon jetë me shku në haqë, a se kon jetë me shku në haqë, mja një spesht të është mbi buparet, që a ka me punu të shpia, se dhe të janë planifikimet, a ka me hapë biznes, a s'ka planifikimet minimum e një veqare. Edhe e funit është e mirë. Kur tullesh me angër bukë në sofer, mos e menat kalu me nas tarmen, ha mirë, bukën, dhejt njësh. Se kanë herë, që shi të uknash, të ju e përjetu lezetin e kësaj botet, kalu të armja të jetë në fytë. Tak? Ose të kujtohet e kalumja, prap të jetë në fytë. Gjemotin dhe rumë, e kalumja dhe e armja, zdut me leju me të aprish tashmen, knashu një herë, jetu, a i në arme falë gjumën po, haran e në herë, dhejt falën, veç për zotin me nani. Le e qa ke me bu ma bun, harru. Edhe qa ke bu para ditë, kusht ka i gnu, ati për që i dojnë pishpije, harru edhe atë pun. Se ato ta prishin gjumon, dhe më thonë, jetoj e momentin, mës lejo, që e kalumja dhe ardhmja kanë jetë me ta prish, të tashme se nashkoj jeta, të man tullim së ofer me hongër dhe buk qitë, dikush ta përmendit kalume dhe ty tjetë vëtë. Ose ta përmend të ardhmen,
edhe të jetë në fyt. A ke po këta që janë milionera këta, veç një herë ja përmen, kriza globale, kriza ekonomike në fyt, ta krejtë në fyt ju merë. Mësë ja përmen dhe të njëhen. Allah ju shpëblej, salamu alaikum.